Jemi me 91, faleminderit. Vjeni qua. Si? Prezantojmë Mirë se erdh. Prit me një, prit me gocë. Mirë se erdh Jeri te atëherë. Ne kemi bërë një dy tortilla wrap fiks si n'Meksik, Tijuana, që i djegin çik ato për një shije ekstravagante, ekstraterrestriale. Kemi bërë një super tuna, ju lutem, ju lutem, ju lutem. A doni respekt apo jo? A doni respekt, se do ulem edhe Unë jam Belina që I kemi bërë me një super tortilla që është e para përgatitur dhe në Tijuana, Meksik, ne i djegim këto, që të kena shijen ekstraterrestriale. E kemi bërë një super tuna melt, pra tuna me miksuar me majonez, çik krip piper, edhe çik djath cheddar i shkrirë, që kur e han në goj është njësoj si kur gimbo për selin. Gja shumë e thjeshtë. Atëherë, njëkohësisht kemi bërë dhe favoritin e zonjës, si e keti? Nikoli. Kemi bërë një super chicken pesto mix me ca super rigon, po nga Meksika, po kështu perfekt. Pra, e kemi djega po sa fat. Ju lutem, ju lutem, ju lutem. Qose është dikush këtu që do t'i përvojnë, përveç këtij grupit këtu që s'do me i përvu, s'ka problem, ju lutem, ka. Merë thik piru në prej. Thiki Peru, se ti je asistent, jo mund të. Ti je asistent. Jo. Atëherë, e rëndësishme është që ti të bësh një pjesë tani. Dëgjoj, Pjesa më e rëndësishme është. Kjo është pjesa e ime e taganit preferuar, është, o zot. sepse Juela o zot, më ke thirrë ti çfarë Juela pitash? Piadina këtu brenda. Jo, Juela Tortilla. Po, më hëngër unë Në këtë rast piadina, këtu s'ka është hëngër Juela Tortilla, një super, Unë vdes super për tortilla. piadina, Ku dhe do jam që jeni, ambasadore perfekte. merrni këtë qese, keni tre copë në një. Urdhoni. O, qa do më thonë? Ju lutem, presësh ti apo ju do- lutem, ju lutem, ju lutem, përvojni. Jo, Unë shpulë. është tonno dhe Unë me mish. sa po pres që të Kjo mos është me hani ton asnjë. apo që kjo me pe? Kjo është me pesë.